Gjatë vizitës në fabrikën prodhuese të stiroporit Bunjamini në Mitrovicë, kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se zhvillimi i vendit mund të arrihet vetëm me ndërmarrës të suksesshëm. Veseli u bëri thirrje edhe bashkëdhëtarve që të vinë të investojnë në Kosovë. Sovraniteti, shteti dhe qytetarët mund të jenë më të fortë, mund të jenë më zhvilluar, më të kënaqshëm vetëm në momentin kur në Kosovën tonë kemi njerëz prodhues pikrisht si kjo kompani e cila ka renomi tani më edhe ndërkombëtare, jo vetëm kombëtare Bunjamini, do të ftoja të gjithë diasporën tonë investitor kemi të jashtëzakonshëm. Të vinë të investojnë në Kosovë për arsye se po investojnë për të ardhmen edhe po ashtu edhe fëmijëve të vet, që mos t'ju asimilohen. Kosova është vend i sigurt, Kosova është vend ku mund të investosh për arsye se jemi në zemër të Evropës. Ministri i Financave Bedri Hamza ndërkaq premtoi mbështetje dhe kushte më të mira të punës për prodhuesit vendor. Ne si qeveri, si institucionet Kosovës, jemi të përkushtum që maksimalisht të përmisojmë klimën e të bërit biznis, të ofrojmë lehtësira për biznesin dhe për këtë qëllim janë thuajse gjitha ligjet që rregullojnë fushën e ekonomisë në procedurë, edhe ligji për tatim fitim të korporatave, edhe ligji për tatim fitim të tornave individuale, edhe ligji për TVSH-n, do të jetë kodi i dogonës së akcizës. Pronari fabrikës prodhuese Bunjamini në Mitrovicë, Afrim Shabani, e vlerësoi vizitën e kryetarit të kuvendit dhe ministrit të financave. S'kam nëjë kritik që këna pas nevoj për prodhus në kajik, dogonën për makineri nuk paguimë, të veshën mundë mësë me pagu në kufi, e pagu në brendësi, ka pas letësime, na dohet vishë me punu. Aktualisht në fabrikën e stiroporit Bunjamini në Mitrovicë janë të punësuar 70 punëtorë.